frunt. Të nderuar qytetar, të nderuar përfaqësues të mediumeve, e drejta për shkollim si e drejt njerëzore garantohet në të gjitha konventat ndërkombëtare, duke filluar që nga deklarata universale të drejtave të njerëzit. Por kjo e drejt po shkilet vazhdimisht në Maqedoninë e Veriut, ku pamundësohet nxënësve të medreses Isabeu që të vazhdojnë studimet e larta në universitetet publike dhe privato-publike në vendin tonë. Ky nuk është një problem i ri për nxënësit, e as një problem i panjohur për opinionin publik. Nxënësit e medreses Isabeu me këtë problem ballafaqohen që nga themelimi i shkollës tonë. Prandaj, më duhet të theksoj se kjo nuk është protesta e parë organizuar për këtë çështje. Por, kësaj radhe, me zë më të lartë, kërkojmë që kjo çështje të mos zvaritet akoma më shumë, sepse studentët po humbin durimin, ndërsa shoqëria dhe shteti po humbin një kapital të madh njerëzor dhe profesional. Prandaj, sot kërkojmë nga Ministria e Arsimit, Bashkësia Fetare Islame e Republikës së Maqedonisë Veriore, partitë politike parlamentare dhe gjithë qytetarët të na përkrahin në këtë kërkesë fisnike për shkollim. Ne jemi të bindur se zgjidhja ekziston. E gjitha që duhet është vullneti për zgjidhje. Kërkojmë të drejtën për shkollim. Kërkojmë barazi e asgjë më shumë. Ju faleminderit. A ju përkrahin profesorët këtë kauzën që... Nga ana e profesorëve kemi përkrahjen morale, por asësi në atë aspekt që dalim në për protesta të kërkojmë drejtën tonë edhe më shumë. Përkrahim nga institucioni, nga muftinia, keni kërkuar në njëherë kërkesë që gjë të shkojë edhe më lartë se jo të rritë e kërkesia të darë islamë? Kërkesa është kërkuar dhe pa tjetër që ka qenë në zgjidhje për të bërë, por gjithë një del diçka dhe prishë gjithë shka. A keni pa të ngesa për organizimin e protestës, se nuk keni vëtë shka që në zonë, se keni këtë problem? Po, ka më shumë dhe se ne kanë këtë problem, por nuk ka nga ato që kanë vetbesimin më të madh të dalin, por ka pasur edhe kërcënime. A është e vërtetë se ata kanë mbyllur derën në fund para se të dalin në protestë? Po. Kemi pasur ndalesa që mos të dalim dhe presione mos të dalim në protesta. Arsyeja? Arsyeja që të mos bëjmë shumë zhurmë, që kjo zgjidhje të bëhet fshehtas, por që fshehtas zgjat shumë gjatë.